Dita e sotme quhet e diela para Krishtlindjes. Besimtarët ortodoksë referohen historisë së lindjes së Jezu Krishtit. Në pjesën e Ungjillit që lexohet sot, në të gjitha kishat ortodokse përmendet gjenealogjia e prejardhjes së Zotit Jezu Krisht. Theksimi i kësaj gjenealogjie bëhet për të na treguar se Jezu Krishti është një person real, historik dhe jo një krijesë mitologjike. Fakt tjetër i rëndësishëm është se historia e botës dhe njeriu nuk është një seri ngjarjesh apo personazhesh të rastësishëm, por një rrjedh ku persona të caktuar, duke jetuar me besim, kuptuan, përjetuan dhe i dhanë kuptim jetës së tyre, duke shpresuar dhe duke pritur ardhjën e Shpëtimtarit. Jezu Krishti, Mesia dhe Shpëtimtari i botës, lindjen e të cilit do ta kremtojmë pas disa ditësh, solli mesazhin e shpëtimit që themelohet mbi besimin, shpresën dhe dashurinë. Besim tek Perëndia i plotfuqishëm që na forcon për të përballur me çdo sfidë vështirësi. Shpresë për një të ardhmë më të mirë për ne dhe familjet tona, duke patur Zotin si udhërrëfyes në jetë dhe dashuri për të afërmit tan, por veçanërisht duke dhënë atyre që kanë më shumë nevojë këto ditë festash.